Zvizë dojnë, dashnia t'i qërën sëtë. Shikimi. Kështë që... Rëjurët, me gojtë që thojnë... A vete dhe? Me turma... Kam gjepën edhe për durgojnë me fullë. Hajde shtë më në sikonë si mora. Qes, shkat, dusht. Shkat, dusht, qes, hajde. Vesh më së më le vetë. Hajde, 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 hajde. E, që kjeri, kjo është i otë ja, hajde, kjo është ke vetë. Ej, Gjuli, Gjuli, ish bin rëmi, jo. Vishot, e së këto. Ej! E, që të sigurë, që të kështë pas kalonë. Cëllën. E, Belbion! Qështo, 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 qështo. Hajde, motë është më zbun lofe. Oj, ti, ato... Se hollin me të me. Merë, me. Se diva la, po, së. Kështë të këtoftë. A donë? Ko, së të kënë. Mësë, mësë. Oshtë knashësi që do t'a shpërndoj me ty këtë moment. Osë ta një publik e menon që jam të të... Së më marë. Onë jam si ti pasha zodin dëshirë, a besën. Te i t'adaptona me njerës t'a një qilë në vetë. Se kështo zakonisht... A më t'im ki përëmtu, piti të spërmë këto me ty ka më konë. Po po dhe, ka më t'përkrojës, ka më t'lonë vetë. Me përkrojës, jo, në normal. Po dhe, sa jam këto mrena. Shkajdo, ka qëto me ujtë t'u i lo dhomët. Ta është duna me ikë. Ujtë në zetë, s'ko? Që o drejtu kamera. Ke anina? Ko... Ta është ardhë kënina? Hello! Hello, hello. O bore i mrekullushëm. Shumë bukurë kanë bërë, kanë bërë një ndryshim shumë. Përgjësi shpia e mrekullushëm, përgjësi. Përgjësi. O, është valon. Kam me mitë... Qëre... Amo... Qëre... Në formatin e porë, në sezonin e porë, se din cëllën epizod u konë, Elmedin në tha, aplikone për jetën e se javlinë, pasha zotin. E, ta është fjollë të soj? Po, është e vërtit se kanë posë shumë do sfida, do loja shumë të mira. Atim që janë konë, që kanë po këto dy së djekë i poti, Lisa edhe... Së pun pjerë me në emri atina. Janë ndohë në grupa, përdojnë me shkët edhe femet, e kanë posë për të tyrë me ndryqë, për shamëll, ju me ndryqë femenën, e nga me ndryqë moshkullin. Edhe mjallon ka një emër. Moshkulli ka posë emërin Van Damme. Van Damme? E, ajo femëna ka posë emërin Lisa. Mo shumë u konë intereson dhe kam po me kësi... Se pas në po këtë epizet? Shumë jo, në konë kanë po... Shumë ka posë të vjetë kurta. A mo sezonin e parë këtu, kja onë u konë Knina. Ta vërinin e bukës u konë qështo. Po. A mo heqën e spesh frizojna këtë qështë. Pasha zëtë, veç atje po rrinë, po dhe qëtojë, qëre pse, so bugur, so komfort, so... Po, këtu nuk mujna me nejë se pikin ofër dritarë, të përtonë. Po, me njonë s'ki faj. Me njonë s'ki faj.